sen çarşıda bayram kurs pasına po. Siri sen? Çükü. A çükü? Po. Çükü. Po de? Për ushtrime kjo është, ku më qpi kone, du me patentu Slim Fit Bajram, du me elon emrin, është për ushtrimin edhe për zhvillimin e muskujve. Musk, apo me fliq, veç aden. Bona bendi. Do një me, bona bendi, no? Rock band kum bo, rock band bon, a, bon. Asun as të jasë një instrument e zdi mira, o, bengo. Qekolive, edhe e valoni Elitës 5, kjo gitaristi. Ska dit, fillem e kanë marrë vesh nëjë sala, TikTok me bo, ni prezenc, ni minut ka pas performans, ma ne hop hop tu zhvillu sot performan në për televizionën në për sana, në ku ka pesh një. Emra që s'duhet mi haru, Mia Khalifa, Liza An. Ajo, jo, Mia Khalifa është që ka të zësteme një email, ma ka që mi ka provozu një dy aktore, mi mojtë prova. Më prova që t'Liza Anin, se ta aktore e mirë. Ju dy keni formu benda? Po, mëre. Rock and roll, po. Si Elita 5 e këta? Po. Si Elita 5, që si niveli? Po, po, i këna dorru, le. Ama ju dujme ngrit standardin pak, se Elita, që të e për juve? Ja, po, i ka business plan, po, në koncerte për ertë parë, na i përdorim lasera të drita. Po, duhet me pas kujdes, okej, duhet me pas kujdes, se mos me nëndzon Bajrami kur qysh, se me bo me nëndzon Bajrami, me dit që pi banesës ti jena të fitu na, dije që me studenta, me holandeze, me na, krejt duhet me pec, dikun, birt minit me hi. E ka kop ndërzegja mas i qa ka bo, edhe që ka thonë, me raportu vetën polici. Shef, që tu dekën s'ka. Që është bre s'ka? S'ka veç një dy femna të pinta, të softa. Po, a më dekën e ju. Tre vllaznit, seriali më i shikuar në vend.